Një thirrje vllazërore do t'u drejtoj sot të gjithë atyre që i shohin forcat politike me mosbesim, që janë të dëshpruar, që janë të zhgënjur dhe vazhdojnë rrugën në vetminë e tyre. Unë u them se keni shumë arsye për të qenë të dëshpruar, keni arsye për të qenë të zhgënjur, po kur nuk mund gjeni arsye për të qenë indiferent. Nuk ka gjë më vrastare për të ardhmen se indiferenca. E keqja nuk kërkon asgjë tjetër për triumfuar, vetëm indiferencen e njerëzve të mirë si ju. Ndaj bashkohuni me ne të hedhim këtë kalpsirë që përrenon qenjen tonë, kombin tonë, vendin tonë. Një thirrje u bëj të gjithë punon. Një thirrje u bëj të gjithë punojësve të administratës shtetërore. Mos harroni se në ligj dhe moral ju nuk jeni bodyguard as shërbëtor të një organizate kriminale që kryesohet nga Edi Rama, po jeni shërbëtor të këtyre qytetarëve. Mbaji me mundin djersën taksat e tyre. Sot ju përjetoni një terror digital dhe të gjithanshëm. Edi Rama ju ka shtruar ju në qenje virtuale. Bashkohuni me ne në këtë revolucion të përcjellim sa më shpejt, të përmbysim të organizatë kriminale, të shpëtojmë Shqipërinë prej saj. Të dashur qytetarë dhe qytetare, revolucioni ynë ka si qëllim madhor të jap goditje vendimtare varfërisë qytetarëve shqiptarë. Ne konsiderojmë varfërinë nënën e të gjitha të këqijave që ka sjellë Edi Rama. Varfëria luftohet duke mbi dyfishuar rrogat, duke mbi dyfishuar pensionet, duke ulur përgjysmuar taksat, duke përgjysmuar çmimin e energjisë. Varfëria luftohet duke investuar në infrastrukturë për ju, në shkolla, spitale, duke krijuar pra kushtet që ju meritoni. Varfëria luftohet duke luftuar krimin organizuar, korrupsionin me zero tolerancë, dhe u garantoj se ne do të dalim fitimtar nga kjo betejë. Por, jo vetëm varfrinë, ne duhet luftojmë tiranin, dhunim në lirisë që i bënë Edi Rama, votës lirë. Ai po përpiqet në gramat e fundit të japë goditje fatale pluralizmit, por ne jemi këtu për të betue se revolucion ynë do të afshi nga faqe e dheut cili do që guxon të luaj me pluralizmin në Shqipëri, me lirinë e shqiptarëve. Koha është e misionarëve, e a
atyre djemve dhe vajzave, të rive dhe trejave, burave dhe grave, që qëndrojnë në këmbë, mbi kohën, në kreshtat e saj, të pamposhtur, drejtafnës. Historin e keni patur njerë këtë keqe, të mbushur me pushtime, me dhimje dhe me vuajtje, por s'jemi nënshtru kurv, s'jemi nënshtru kurv, kemi triumfue në të gjitha beteja tona për liri. Do triumfojmë dhe në këtë betej, si misionar të revolucionit demokrativ. Kjo kërkon të bashkohemi, të bashkohemi, të bashkohemi. Historia na mëson se sa herë që shqiptarët janë bashkuar, kanë bërë mrekullit e tyre, le të bëjmë dhe ne mrekullin tonë, të shndrojmë vitin 2023 në vitin e mrekullisë shqiptare. Rof Shiu, rof Shqipria, Zot ju bekoft ju, flamuri dhe kombin tonë.